Tri javë pas vizitës së fundit në Kosovë, emisari i Gjermanisë Manuel Sarrazin ka ardhur në një tjetër vizitë të paparalajmëruar në Prishtinë. Zhvillimet e fundit në veri thot se sollën sërish këtu, derisa për to dhe asociacionin, i dërguari kancelarit Gjerman për Ballkanin Perëndimor ka diskutuar me gazetar të Ajntën. Për asociacionin dhe mundësin që mos themelimi i tij të bëhet penges për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, diplomati Gjerman tha se shteti i tij ende nuk ka një qëndrim. Qeveria Gjermane nuk ka ende qëndrim për raportin e Bokajanis, është procedura tutje votimit të këshillit dhe pastaj do t'i marrin të gjitha në konsiderat. Por ju e that ka lidhje edhe asociacioni i komunave me shumicë serbe. Është përmendur si çështje dhe ne do ta konsiderojmë atë, por qeveria Gjermanisë ende nuk ka pozicion për këtë. Gjatë këtij bashkëbisedimi, Sarrazin tha se e konsideron tani kohën e duhur që të vazhdojnë tutje hapat për krijimin e asociacionit. Të gjithë e dinë se shumë vende mos njohës se brenda BE-së shikojnë ka asociacioni komunave me shumicë serbe, por unë nuk mund t'ju them se çfarë ato do të bëjnë nëse kjo kryhet ose jo, sepse nuk është puna ime. Gjermania një Kosovën, por edhe ne jemi të binte se kjo është gjëja e duhur të bëhet, veçanërisht tani dhe të shkohet tutje. Mund të llogarisin në Gjermaninë. Ne kur nuk do ta përkrajmë ndonjë formë të asociacionit që minon integritetin e Kosovës, por mos krijimi i asociacionit nuk çon drejt BE-së. Gjatë vizitës, Sarrazin tha se ka takuar presidentin Vjosa Osmani, shoqrinë civile dhe listën serbe, derisa Kurtin tha se do ta takoj pas këtij bashkëbisedimi me gazetar. Nga takimi me listën serbe, thot se nuk doli me ndonjë ide të qartë se si ky subjekt politik serb mund të tërhiqet nga vendimi i tij për të bojkotuar votimin për shkarkimin e kryetarëve të komunave veriore më 21 prill. Ky takim nuk më dha shenja të qarta të cilat do të më japnin idenë se cili do të ishte kompromisi. Por i pyetur rreth lobimit të Serbisë për të penguar antarësimin e Kosovës në KIE, diplomati gjerman refuzon të vlerësoj se cila palë po e shkel marrëveshjen, por e ka të qartë se një gjë të tillë nuk e lejon ujdia mes palëve. Unë nuk jam në pozitën e referit që të vendos kush po shkel marrëveshjen e kush jo. Por si pas pikpamjes time dhe asaj si i lexoj marrëveshjen e Ohrit, Serbia nuk duhet të pengoj Kosovën në antarësimin në organizata ndërkombëtare. Për marrëveshjen, Sarrazin shtoi se të dyja shtetet duhet të kryejnë obligimet e tyre.